Kemi dëgjuar J-Ax dhe Gjegla Furia me këngën Salsa që po çmend gjithë Italinë në fakt me ritmet e saj. Ndërkohë do të flasim për këngëtaren Fjolla Morina, e cila është liruar nga para burgimi, ka konfirmuar për ekspres avokati i saj Fanol Krasniqi dhe sipas avokatit gjykata ka refuzuar kërkesën e prokurorisë për ekstradimin e saj, edhe këngëtari si është ndërprer edhe masa e para burgimit. Njofton kështu edhe Gazeta Express. Fjolla Morina si ishte caktuar masa e para burgimit prej 40 ditësh nga gjykata themelore në Prishtinë. Kjo masë ishte dhukaritur prej momentit kur Morina është arrestuar me 17 korrik 2021 në Prishtinë. Këngëtarja u shpall në kërkim ndërkombëtar nga Interpoli pasi mbi të rëndon akuza për trafikim të armëve dhe municioni në Shqipëri që pas ka qenë Fjolla Morina. Arrestimi i parë i Fjolla Morinës u bën në shtator të vitit të shkuar, për cilin dhe kemi folur në fakt në program, ku këngëtari si u gjet një armë zjarri, pistolet tip Zoraki me 23 fishek. Pas arrestimit në Morinë, ajo doli nga qelia. Pra që të mos bëjmë një loj fjale, Fjolla Morina është arrestuar vërtet në Morinë. Nga qelia pra doli pikërisht pas arrestimit, pasi gjykata e Kuksit vendosi për të marrë arrest shtëpie. Mirë po, pas disa javësh, këngëtarja u arratis. Gjatë arratis, ajo organizoi edhe ceremoninë e martesës me partnerin e saj, Fisnik Syla, në Maldive, dhe për këtë kemi folur. Do shkojmë tek Fjolla Morina, sidoqoftë, e rëndësishme është ajo të jetë pastruar nga problemet me ligjin, dhe ne do ta sjellim me këngën e saj më fundi që mbetet ende kape.